Çdo herë historitë e dashurisë janë të bukura. Nuk është se do i kujtojmë sot që përkom me datën 14 shkurt apo ditën e të dashuruarve, por që se si kur sjellim në vëmendje disa nga detalet e nga jeta fillimit të përbashkët apo edhe atë se çfarë i lidhën një çift, gjithsesi gëzohemi edhe gjithmonë kur i kujtojmë ato fillimet edhe buzëqeshemi edhe më tepër. Do të flasim për fillimet, por do të flasim mbi të gjitha për një jetë në karrierë, por edhe në jetën e tyre të përditshme së bashku. Me mua në studio janë Xhilie Pelinku Hoxha dhe Musa Hoxha. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje. Tani, urim me ditën e të dashuruarve, le të jetë kjo si një simbolikë e urimit, sepse dita e dashuruarve besoj që është çdo ditë nga një janari edhe deri tek dita e fundit 31 dhjetori, e besoj që kështu do të jetë, por gjithsesi, urim me ditën e dashuruarve pasi që sot është 14 shkurti. Urime. Të flasim pak për fillimet. Musa para se fillojmë intervistën, nuk është ai i cili dëshiron shumë të flasë edhe për fillimet edhe për to, por Xhilia e besoj që do a marrë përsipër këtë pjesën që të kujtojmë pak fillimet e pastaj do dalim tek kjo mbështetja më tepër e profesionit edhe karrierës së njëri tjetrit. Fillimet tan. Nuk e di tash për sa i përket anës Musës, por unë e di se fillimet i kam djer kur kam filluar të punoj në shkollë të muzikës, edhe më duket se shkolla e muzikës ka qenë ajo institucioni që na ka bashku, sepse Musa ka qenë profesor asaj kohe, por edhe mos të harroj që Musa ka qenë edhe profesor jemi i baletit. Ishte ti edhe në balet? Unë kam qenë edhe balet, me qenë se kam qenë në shkollë të fillore të muzikës për kanto, edhe... Nuk e majmë. Por që Musa nuk e majmë vend. Edhe më ka qitë jash nga ore, edhe këtë duhet... Sa mire pas të bajnë në të Xhilia. Ja, ka kartë me gjinsa, unë me gjinsa në orë të baletit, në orë të vëllimit, që që sigurisht ka marë një orë të shimë nga unë. Orë tjetër e baletit, me gjitha, qëfar duhet, me atlete, me... Ka qenë shumë izoshëm, shumë rigoros, nuk e di të shi si është, por me të vërtet edhe asoj kuhe ka pas kërkesa dhe normale, sepse... Në fakt, Musa është i përpik në punën e dhe. është i përpik në punën e ti edhe pa tjetër që do rezultate, por me qenë se landa kryesore imja ka qenë kanto, e pasen paleti ka qenë, them kështo, dysore, tresore fare. Por ato fillimet e njohjes tonë ka që shkolla muzikës, them unë, si pas mendimit time dhe si pas anës time, sepse aty normalisht kalojmë gjysën e ditës edhe ke kontakte edhe rrinë më tepër e njoftën personin më tepër, kështu që aty ka qenë përsa për këtë anës time ka qenë ato njoftjet e para. A ka qenë Musa kështu edhe për ty? Po, ashtu ishtë, në shkollë muzikë imi njoftë, kështu që Xhilien me mirë këtë ka mujtë me njoftu në shkollë muzikës, sepse në shkollë muzikës Xhilien nuk ka qenë një vajze vogël, por ka qenë një vajze rritur. Profesoresh, në fakt. Atëherë kam qenë në vitin e parë master edhe atëherë kam filluar edhe të punoj. Faktikisht ka qenë edhe e pjekur serioze dhe ke mujtë ta njofësh, ta dish, ta masë, që kush i gjithë. Edhe aty kanë filluar këto njohjet. Po, kur jeni të dytë, pak a shumë të njëjtin profesion, jeni në një rrëth përbashkët, është e vështirë kjo të shprehen ndoshta edhe ndjenjat që të kuptoni, mos të keni refuzime nga njëri tjetëri, a pas taj duani të vazhdoni jetën normalë, du se s'ka ndodhur asa dhe një gjemë e vogël, apo ka ndodhur spontanisht? Fare spontanisht, edhe Musa nuk është një person se, dhe me thënë, artje ka gjatë që ka lirinë e të shprehurit. Edhe nuk është që ti ndrujtesh nga emocionet ose edhe nga mendime se qëfar ke. Kështu që edhe Musa nuk është një person i cili ishte i tërheqën, por as unë. Dhe me thënë, Musa shumë tregon për kujdesje, shumë tregon për krahje, dhe me thënë përsa për këtë edhe anëstime, po ashtu edhe mendimeve, ndjenjave, po ashtu edhe nga anime. Kështu që besoj që profesioni nuk është që ka qenë një penges, por ka qenë shtys ose ndihmes përse i përket kësaj aspekti. Sa vite u bën? Pse është kjo pa us? 4-5. Ashtu diçka pa. 4-5 vite. Që njifemi. Që njifemi. Që njifemi më detajesh, me hostese. Edhe më heret jeni njohur, s'kenën e keni ndarë shpesh hera dhe bashka, po keni pas aktivitetet pakten zbashku. Pas taj vjen kjo, lidhja, fejesa, martesa. Fiksa jo njifem, në fakt ne njofim nga lidhja nga momenti që jemi lidhë edhe pas taj... Ka qenë edhe, jo profesioni, po paka shumë arti ju ka lidhur edhe më tepër, Mus?
Po, jo se s'na ka lidh. Normal që ato kanë qenë ato bisedimet e para, sigurisht kanë qenë për art më shumë. Dhe ato na kanë bërë që ne njoftohemi më mirë, të kemi një bisedë të lirë. Ajo sigurisht na ka lidh dhe pastaj normal që bisedimet na kanë qenë sigurisht edhe në sfera të tjera, për çdo gjë, por gjithsesi arti ka qenë shtyllë të cilë na ka lidh dhe na ka një drejtim që unë dhe Gjulia jemi bashkë. Në mërë që kemi punu shumë aktivitete së bashku, kemi pas disa aktivitete të cëtë e për ditë festës të flamurit, apo në këti koncertu të ditën të ditë së ulqinit, apo në këti disa aktivitete tjera, dhe ne shumë shpesh herë kemi pas edhe një bashkëpunim bashkë, por edhe kemi qenë në një aktivitet bashkë. I shprit mirë kjo lidhja juaj, apo ka qenë e pritshme në fakt nga rrethi me cilin jeni shoqëruar, po nga rrethi familjar apo edhe i punës? Pa tjetër që i shprit mirë nga rrethi familjar, po nga, do më thënë, nga rrethi i punës, të thëmë kështu, ato më duke se në kanë pa edhe para se jemi lidhë. A ishtë surprizuar, apo vetu me kanë lirë atë? Jo, ato në kanë pa, themi kështu, do më thënë, qift edhe para se jemi lidhë, do më thënë, ato ndoshta dhe i kanë pa para neva ato shkëndijat, ose ato lidhje në përbashkë që kemi pas njëri me tjetrin. Kështu që kur ka qenë oficia, si thohet, ajo lidha jonë, ato ka qenë pa tjetër surprizuar, por që gjithsesi ka pas edhe nga ato që kanë thënë, e kemi parashikua. E kemi ditë se këtu diçka pozitë. Ato të cëtë edhe më ka një tentu që shikomër të shikojëmër këtë vajzë i shumë vajzë njërë. Dhe më thënë nga shkolla muzikës, të ty dhe pa për më ndështë edhe jemi, sepse kam qefa ta ta përshëndesëm këtë njërë, ishtë drejtori i shkollës muzikës. Ma mori mendja, të ka qenë shumë ashtu personi i cili ka pas qef që të bashkoj dy zemra, dy persona të rinj, të bëj gjërat mira, bukra, dhe valla musot shikoj, se ishtë për të disi shkonjote, ti vazhën e këndon, pa dëllë si dalin një qefë. Po tani po e lidhi këtë pjesën e sepse disi edhe duket shumë e logjikshme kjo lidhja juaj, shkolla muzikës po, soprano po, koreograf po, edhe... Po, kemi studiut në njëjtin vend, dhe më thënë shumë gjërat përbashkët, me të vërteti kemi, dhe si e thot direktori, e thot edhe me lezet, me siguri e ka thënë ashtu gjithë lezet. Ka pasën nga ana jote, shikojë Musën? Se çdo herë kemi, në fakt ne edhe si njerëz jemi tani, nuk është se na kanë bërë neve, po edhe ne ja propozojmë dikujt. Ashtu është. Kur e shohim një djalë shumë të mirë apo një vajzë shumë të mirë, edhe na mbjen ndërmend pse jo mund të lidheni apo. Ashtu është. Në fakt ti e di se si janë ato rrethet tona, edhe ti thush një femër tani shikoje etj, nuk është që është aq e lishme tek ne, por që unë tek mendja ime them kështu, e kam pa. E kam pas në atë aspekt kur kemi punu, kur kemi fillu punë e tjere e tjere dhe... E kam pas pare se më kam tjere. E kam një kandidat për mu. Po shikë, edhe kur lidhet edhe puna, edhe paka shumë profesioni i njëjt, edhe atëherë bëhet diçka bukur, edhe nga arti lind edhe një dashuri edhe më bukur. Sa ishtë mbështetja njëri tjetrit? Tani, kaluam këto njoftjet, sepse e dim se si shkon lidhja, si gjitha lidhjet me njoftime, me ullje, me ngritje, të cilat i ka, se cila lidhje, se cila martes, do të to se cili qift i ka ato, dhe ti kalojmë to. Por, mbështetja cila duhet tjetë nga njëri tjetri, di që vinin paka shumë nga një fushë e njëjtë, por që Gjulia tjetë soprano, gjithë periudës je koncerte, udhëtime, përgatitje, sepse kjo nuk është një profesion që ti e ke edhe nuk duash as ta punosh, as ta ushtrosh. Ti e gjithë kohës je në profesionin tënë. Po gjithashtu edhe Musa me aktivitetet e veta, me grupet e veta, me gjitha ato se çfarë organizon, jeni shumë aktiv. Sa mund të jeni mbështetës edhe për krahas njëri tjetrit? Unë e ceka dhe me parë, përse i ke përket Musës, është me të vërtetë mbështet shumë, edhe mundohet që të më shoqërojnë çdo koncert, udhëtime që duhet i bëj, që të më shoqëroj, çka do që duhet, sidomos ato ditën para koncertit ose një orë, dy orë para koncertit, nëse më duhet të diçka që... Po, nëse më duhet të diçka e shpejt, ose se janë ato para përgatitjet, ujë, ushqimi, e tjere, qetësia, një ditë para.
me të vërtet është maksimal, maksimal i përkushtumun edhe ai edhe përjeton edhe vetë, sepse është i njajtë të fushë edhe din se çfarë i duhet një artisti. Edhe kjo them që është edhe diçka plus për ne, sepse e kuptojmë njëri tjetrin, pavarësisht sa prova duhet ose qëllone, që edhe ta nashkallojmë diçka tjetër, por që normalisht duhet t'jesh prezent ose duhet të sakrifikosh diçka, e kupton maksimalisht, që jam falemderuese shumë për këtë. Në këtë aspekt edhe cek shumë shpesh. Jo, nuk duhet t'jesh falemderuese, se ta kjesh detyra jonë, se thot, detyra një familje që të mbështesim e të afërmit tanë, se mos kur ishë pëtje për gruan edhe. Por gjithsesi, arti i ka ato pjesët e vështira për para skenës, sepse vetë një qenë kënë lytë në role të teatrit dhe dini si ishtë me danë në skenë, se sa stresi ishtë, edhe pse dikush thot, ajë marë që bëndë se ti vetëm vazhdon, ose ajë marë një kankë i kënu, a kuptën? Por e kankë ose ajë vazhdim duhet në gjithë cilën pjesë ta bësh ashtu si duhet, për me dalë diçka për me natë një interpretim të bukur edhe një emocion të bukur të publiku. Edhe di se sa vështirë ishë edhe për atë kam qefë të i rrimë mbrapa dhe siguri që do të i rrimë mbrapa dhe sa unë të ke mundësit që të rrimë mbrapa për shdo gjatë. Arti i ka këto punë edhe në marë që i kam thonë dhe që fillim, sepse edhe vetë ka thonë që i kam e musë, thotë une ndoshta ti e artist më ka thonë edhe unë jam artiste, por a kime më bështet, sepse unë kam e shku nesër këtu, unë kam e shku nesër këtu i të është. Kësh profesioni. Kësh profesioni jonë, dhe unë e kuptet gjitha këto gjare, kështu që një përkrakje nga unë e ka, në marë që nëse të kemi një vajzë edhe e kemi pak më të vështirë, sepse vajzët në marë që ka kërkesa, dhe falemderit që i kemi nana tonë edhe në mbështesin edhe ato. Shumë. Shumë, sepse edin edhe veqë. Edhe vjekra edhe mami, dhe më të metë vërtit në mbështesin, që ta, dhe më të saj që na duhet, si dita asort me për shemull, që me të vërtit në ishtë dasht, sepse jemi vetë në shtëpi edhe vjekra ka qenë e gaqme me njëherë normal. Por arti i ka këto gjëra, dhe më thënë, duhet të udhdojmë, sepse nuk ishtë një profesion i cili përshdo dit kemi aktivitete dhe kemi në qytetit tonë për shumë dhe ti i angazhuar, por arti i ka këto gjore që ndoshtë do marrë shpjesë vetëm një herë ose dy herë në muaj, edhe duhet të shpërzojmë atë rasin e ftesës të që nga bëndi kush që ne të eksponohen asa më shumë dhe... Edhe t'jepni maksimumin. Edhe t'jepni maksimumin tonë. Edhe për këtë arsye, e mbështesë edhe Gjulien, por përgjësit të gjithë ato të cilë mërën më artë, kam që ti mbështes jam vetë artista dhe edhe di se që ka ishte. Këtë e përnë qdo herë, mbështetja. E di qëfar më kujtua tani, sigurisht që ma mërmendje që ty nuk të kujtuat. Unë e Gjulia, për gjithë shikuesit, kemi pas një udhtim së bashku në Amerikë, kemi pas unë shfaqen, Gjulia ka pas të këndoj atje, edhe aty tha Gjulia, a di se qka këm duke që është udhtim i fundi se nana më ka thanë, balma, vendose jetën tanë. Shka danë, a da më veç me uthtu edhe me qenë në përrug, a da me zgjith njeri unë e jetës, ka qenë ndoshtë edhe kjo që ka ardhë koha që të bëhet edhe një... Ashtu, është dhe me dhe si në mos artisti e ka... Një zgjithje, është pej... Artistja, përsa i përket gjenisë femërore, se mashku që prepe ka në atë liri matej përsa i përket ti përkushtohen edhe familjes, edhe profesionit. Kurse gjinia femërore ose femrat e kaj me ndryshë, sëse vjen fëmija, si edin edhe vetë, edhe ishë përkushtime, pasaj rolin kryesore, ka fëmija, është familja, nuk mund t'i përkushtosh 100%, kështu që, të më thanë, këngëtarët lirik, shpesh herë vendosin pasaj familja ose karjera, se nuk mund t'i bësh të dyjat plotësisht, të më thanë, e kuptohet, dhe me thënë, karjera përsa i përket këndimeve të vazhdushme gjdo dite, ose gjdo 2-3 dit, ose gjdo jave. Kjo me një familje nuk mund të bështë, që gjithmonë, dhe me thënë, gjithmonë, femra, a ka atë, jo mundësin, por solucionin që duhet ta vendosë, ose karjerën, plotësish karjerë, ose familje, me një karjerë më të vogëllë dhe më të reduktuar.
Për që vend, do më unë e kam vendos timen edhe jam zarën e kemi kështo, dhe më jam shumë falënderuese. Kur ka ardhur Zara njët, ka qenë ajo që edhe më tepër ka forcuar lidhjen tuaj si Xhulie edhe Mus, tani se keni edhe Zarën përbashkët edhe normalisht vjen fokusi tek ajo dashuria shkrihet tek ajo, por ka forcuar edhe atë marrëdhënien më tepër, keni parë që kjo ka qenë vendimi i duhur. Sigurisht ka qenë një ishtë një kohë që i kam thënë Xhulies, që me Xhulies që kemi bëna një vjetë e gjysë. Para se ka qenë vajza, po. Si kemi nëjtë me ti, po një fëmirë, tani ndoshta një ditë kur jemi jashtë shtetit, bashkë me Xhulien, pasë thime në Viber ose WhatsApp. Në WhatsApp, ta shofim, nuk ka shansë, kështë që t'ja një mzanin, apo dhe me thënë, sigurisht që shumë ka ndiku. Ishtë një pjesë e jetës e cila sigurisht shpresoj që gjithë ta përjetojnë edhe ishtë një pjesë e jetës e bukur. Ishtë nësi e veçantë. Normalisht. Kush është me i përkushtuar, kush është me i përkushtuar, të dy janë përkushtuar, po kush është ai që më tepër ndoshta edhe e lëshon veten, sa është më pytje Zara, aty Musa. Fajsa babit. Sikisht kam pas një diçka që gjithmonë kam pas qef, jo se kam pas qef, por më ka shku muhabeti shumë me vajza. Edhe në shkollë vëllëzimit kam pas vetëm vajza. Kam pas vetëm vajza, kam pas edhe djem, por atë djali ma shumë ka pas qef sharrina. Vajza do ishin me mësu, dhe sa djemët me gërga. Njënin e kam qu shpi, tre tjetër i kam thënë hajtë mase nuk e talent, se e kam pas që vetëm ka qefru. Nika, veç një kërin kuk, i kam pa vetëm kam që i kam vajzë. Edhe veç me vajzë kam bërë koreografia. Nuk ishe letë bësh koreografi veç me vajzë, kurse ki djali, por, okej, okay, jam mundu, por jam suma ato. A kuptoni, jam suma ato edhe këm ka le vajzën shumë. Shumë edhe kam pas qef që vajzë, fëmija partë të kem vajzë. Normal që gjitha kush ka qef djali, por e kam pas qef që ti vajzë edhe në më që ajo vajzë djep shumë dashurit. Dhe t'jesh ndër ato babalarët e pak që thu që kam pas dëshirë që t'jetë vajzë fëmije. Ja, me të vërtet. Ishtë për mu me të vërtet, dëshirë jeme ka qenë ashtu edhe faleminderit Zotit që nga ka afru të kemi një vajzë për të parë. Ki pas një të ndëshirë edhe ti që t'jetë fëmije i parë? Unë i kam thënë edhe kur nga, dhe më thënë momenti që ja kam ditë që jam në gjendje dytë, i kam thënë që fëmija parë, dhe më kjo do jetë vajzë. E kam qenë sigurt, nuk e di, ndoshta isha ajo parandjenja mamit. Por ndoshta lidhesha me faktin që Musa është shumë i përkushtuar me Zarën edhe është i papërtushëm. Domethënë, edhe luan me të, edhe si themi, domethënë fiks vajza babet, nuk edhe kur qan, domethënë mundohet që mos qaj, mos ta lë me qaj, domethënë është me vërtet shumë i përkushtuar për sa i përket vajzës edhe i vetmi. E kam fjallën babë si të prind, i cili shkon me vajzën, me lytë, me roqa të ke... Po, edhe aja. Dhe më thënë, hynë të ato lodrat... Unë jam i vetëmi. Hynë të ato lodrat lunë, me zarën, për shumos... Atin, vetëm që ajo dalë, vetëm që ajo tjetë mirë edhe me të vërtet. Unë kam i knajsi që të kemë afrësaj, shpresoj që edhe me tjetrin, me tjetrën ashtu do vazhdoj, pavarësisht që e djalë apo që e vajzë, edhe sigurisht që do ketë përkrahje për gjithmonë. Fëmijët janë ato të cilët ne për të jetojmë, si thotë, vazhdojmë jetesën edhe ishte të bënë ditën edhe jetën më të ndryshme nga ajo e pritshme. Tani, kur jemi kjo përkrahja, dy prindër artist, është herë se Zara ka vetëm një vit e gjysë. Vetëm një vit e gjysë. Vazhdo ma shumë të këndon. Që se këtë ashtë me për tje. Vazhdo me tje për se sa këndon. Jo, po se e shihni, tani në ulqin është pak e vështirë që artisti edhe të përpajroj, apo të bëj një karjerë, nuk e di tani që mund të njihet në gjithë botën, apo diçka atil. Duket një mbështetje kështu nga të dy prindërit që pse jo arti edhe për kundër asaj që shumë i vështirë në ulqin të realizot, apo të punot në ma dëshirën e madhe, që ta mbështetni në art? Përsa i përket edhe kësaj teme, dhe më thënë ka qilu që
kemi biseduar me Musën, edhe unë i kam thënë që edhe është fakt që fëmia e dytë ose fëmia e dytë në atë aspekt që fëmia që vjen pas artistit parë, për shembull, ne jemi ato të parët të qytetit, edhe patjetër që nuk e kemi pas të kollajt. Unë po shkej pe anës time, domethënë prindët e mi nuk kanë ditë që ku të më orientojnë fiks, profesorët, çfarë duhet, çfarë s'duhet, ku duhet shkosh. Edhe gjithë cila ka qenë, gjithë cila hap, ka qenë si një eksperiment, si do dal, a do dal, a do funksionoj, a s'do funksionoj. Kurse vajza, përsa i përket anës time ose përsa i përket solo këndimit, do ke shumë të kollaj se unë e di se ku ta drejtoj vajzën, që nga fillimi, që nga hapat e para të saj, ku ta, domethënë, ku shkoj, çfarë t'i jap, çfarë ndjenie t'i jap që nga fillimi, dhe atëherë e ka dhe shumë të kollajt, jo vetëm një karrierë ballkanike, por edhe një karrierë shumë të madhe. Sepse, si thash, e din që nga fillimi ku ta drejtosh. Besoj që kjo gjë është edhe për baletin, por normalisht që mbështetjen do ketë, nëse ka dëshirë. Ajo të këndoj tash nuk këndon sepse është shumë e vogël, po piano si bie. Domethënë mundohet me çaj. Njëherë e gjeti Julia se me çfarë ta lidhe edhe më tepër për vete. Nuk domethënë artista do të jetë, por a do jetë e profesionale apo do e ketë si hobi këtë do lën asaj. Normal. Dyshire ime do të jetë mos të jetë të ketë më shumë si hobi, dëshire ime, edhe të merët me diçka tjetër. Ky është një qytet i vogël, edhe është një shtet i vogël. Jo vetëm një qytet, edhe është një shtet i vogël, i cili përparësit janë shumë të vogla për një artist. Sigurisht që edhe në Shqipëri është po njëjtë problem, artistët gjithmonë kanë probleme edhe të kesh të japë zoti një talent edhe ti nuk mund të shfrytëzosh sepse nuk të jetë një shtet si duhet, atëherë ishtë me mirë të kenë si hobi edhe të ketë një përkëtëm... Që mos shkënjihen në fund me atë që nuk... Por gjithsesi, kjo dinë se shumë herët është flasim për atë, por vetëm kjo është si një... Si një mendim ose si një... Në rregull, se edhe me disa vite, për shembull, për 15 vite, e besojmë që edhe shumë çka do ndryshoj, sepse vetëm janë hjet hapat e para me ju si artistë të qytetit edhe me artistë tjerë, e tani e besoj që numri edhe vetë të vijë edhe shtohet. Ashtu është, për artistë gjithmonë ka të vështirë. Dhe me thënë, janë edhe në Shqipëria ka vite që ka artin e zhvillumun edhe ka shumë vështirë artisti i ri që të depërtojnë. Kështu që, pavarësisht sa do zhvillohemi ne, edhe normalisht mendojmë për mirë, gjithmonë që sa ma tepër, sa ma mirë, por gjithsesi artisti e ka gjithmonë vështirë, se gjithmonë ka barjera dhe do ketë barjera. Musa ka qenë, dhe më dhe kur flasëm, kështu e shkundër, kundër kësaj mendimit, unë jam mendim të kundërt, por që si theja dhe vetë doja lejma saj normalisht të vendosë. Në koha dhe vetë. Fiks, vetëm si hobi është mirë që të ketë njërën nga drejtimet, sepse... Edhe të ketë edhe të dy. Edhe të dy drejtimet. Edhe të ti zhvallëzimin, ishë mirë, të ti të këndosh, ishë mirë, në qovë se ka... Për një hurit e saja është... Do të ketë për krajën tonë maksimale, si në njërën, si në tjetërën, por shpresoj që do shta një... Nga anë, në bëndim jemi, është ndoshtë të amarë një... Shkojnë dhe i drejtim tjetër. Jashtë artë. Jashtë artë. Për gjithë si, tjetë shumë, kjo është e mirë për gjithë fëmijët, jo fëmijët e artistëve, se pak të janë ato fëmijët që janë nga të dy prindër artistë, tjetë fëmijët fokusohen tek aktivitetet. Fix. Tek arti, kultura, sporti, sa më tepër edhe që të angazhohen edhe ato me vete. Tani për fund, me çfarë mesazhi ndoshta do jetë një mesazh dashurie për vajzën, se si ajo në të ardhmen, kur ta shoh këtë intervistë edhe pas 15 viteve, 20 viteve, të jetë një mesazh se si ajo duhet ta shoh dashurinë e saj të jetës. Si ta shoh dashurinë e jetës, ajo thjesht të theqen nga zemra saj, por jo vetëm nga zemra, të ketë një komunikim shumë të shëndosht me personin që do e zgjedh, edhe të ndihet ajo mirë.
të ndihet ajo mirë, të ndihet ajo e përkushtuar nga personi, të ndihet e mbështetur maksimalisht nga personi dhe vetëm këtë gjë do doja. Musa, ke ç'shtosh? Po, nuk kam se i ka thënë Gjulia të gjitha, por të ndjek zemrën e saj e që më e mirë dhe pastaj sigurisht të gjitha vinë vetë. Kur është dashuria, kur është mirë kuptimi edhe bashkëpunimi nga të dyja palët, atëherë respekti mbi të gjitha, atëherë besoj që gjithçka të i kalohet edhe secila sfidë e jetës apo edhe secili kuralet, secili del në rrugë mund të i kalohet. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit Ditë e Re, edhe që folëm pak për dashurin në këtë ditë të dashuruarve, sepse për dhurata për këto nuk e kam shprehi që të pyes jena persona që ja kushton vetëm një ditë, apo janë edhe gjithë ditë tjera ku mund të marim dhurata. Pa, këtë ne pjesë... nuk kemi që festojmë vetëm këtë ditë, më thënë nuk është që japim një rëndësit madhe ditës dashuruarve, kësaj ditë, dhe më thënë 14 shkurtit. Jemi, dhe më thënë, gjithdo ditë njeri u donë të marë dashuri edhe jep dashuri. Kështu që kjo dita 14 shkurtit ka mbet kështu, për që them që çdo dite ka atë marrjen e dashurisë. Normalisht. Është kryesore që të respektojmë njëri tjetrin, kjo gjë më kryesore, pastaj dhurata gjë më e vogël që mund t'i japësh një gruaje. Do të thonë dashurinë më shumë edhe respektin që e meriton, ajo është gjë më kryesore gjatë ditës. Normalisht. Edhe një fjalë të mirë, po gjithsesi. Fjala mirë po, fjalë të mira i rregullojnë gjithë botën. Ju falenderoj. Të dashuroni njëri tjetrin, atë ta respektoni mbi të gjitha njëri tjetrin, jo vetëm sot, por në ditat që jeni njohur e gjatë gjithë jetës tuaj së bashku, edhe me plot fëmijë të tjerë, si Zara të bukur tjerë. Shumë faleminderit edhe juve që ishit me neve.